është konflikti me përshkallëzimin më të shpejtë që ka njohur historia e botës. Është një konflikt i cili ka përfshirë të gjithë botën. Është një konflikt që është mizor, aktet janë mizore. Mos harrojmë një gjë që para pak orësh BBC raporton se militantët e Hamasit kanë therr 10 fëmijë me thika, i kanë hedhur kokët e tyre, më janë në përkopshtet e fëmijëve diku në fshatat. Kërcnuan, pra një natë më parë kërcnuan që për çdo raketë të hedhur pa njoftuar më parë mbi rrimin e Gazës, ato do të ekzekutonin një është një dramë e madhe, e cila nuk dim se ku mund ta ketë fundin. Një gjë është se po tentohet me të gjitha mënyrat për ta kthyer në një konflikt civilizimesh, qytetërimesh. Nëse i arrin domethënë terroristët sa i zone, po jo vetëm këta dhe alatët e tyre, që ta përshkallëzojnë në pikën e konfliktit mes qytetërimeve, do të thotë se atëherë kemi të bëjmë me qytetërimin perëndimor kristian, perëndimor me qytetërimet e tjera, të cilat ndodhen atje në lindje. Shpresohet se bota do të gjeja shumë forca, por realisht situata është e rëndë në kuptimin që jo se ka një ushtri të organizuar Hamasi, sepse me thonë vërtetën paktën nga pamjet që pam, nga mënyra e armatosjes dhe organizimit, duket që paku edhe, ndoshta të kemi mundësi, nëse na lejon minutazhin, ndjekim dhe një intervistë parë me një nga ato të Hamasit, tregon që janë përgatitur prej spaku 2-3 vjetësh. Por realisht, terrorizmi i këtyre llojeve është i rrezikshëm, është i rëndë për arsye se është i pa statur, është i pa ligj, është i pa rregulla. Po pra, ndryshe nga konflikti 73-shit që kishte përballë ushtritë e Egjiptit dhe Siris, ku bëhet fjalë për komplet lëvizje jashtë kontrollit. Jemi para të papriturave, para papriturave është vetë ushtria e Izraelit. E për këto arsye që po ju them, kështu që kjo do të nënkuptoj se ka mundësi që për pak kohë konflikti të dalë në veri të Izraelit. Po, aty ku tashmë ka patur goditje nga Hezbollahët. Hezbollahët godasin gjithmonë, për kësaj herë janë goditje shumë të koordinuara. Ka mundësi që të përfshihen iranianët.